Ditët e Turqisë, panajiri i organizuar nga Instituti Yunus Emre në Shkodër, është përmbyllur me vizitën e përfaqësuesve më të lartë të Bashkisë Uskodar dhe Bajram Pasha pikërisht në Shkodër, në qendër të qytetit të Shkodrës, ku është mbajtur edhe panajiri. Ato kanë vizituar stendat e bashkive pjesëmarrëse në këtë panajir, ndërkohë që nga ana e tij, zëvendës kryetari i Bashkisë Bajram Pasha të Stambollit, Zoti Ismail Gemici, është shprehur se kjo bashki është për 11 vitesh prezente në Ballkan. Ndërkohë që në Shkodër për 10 vite më rrallë, Bajram Pasha ka shtruar yftar me rastin e muajit Ramazanit, ndërkohë që nga ana tjetër ai ka deklaruar se këto panajire shërbejnë për bashkëpunim të mëtejshëm mes dy bashkive, Shkodrës dhe Bajram Pasha të Stambollit. Kryetari i Bashkisë Yskydar të Stambollit, Zoti Hilmit Turkmen, i panishëm në këtë panajir në Shkodër, është shprehur se Shkodra është një nga qytetet më të dashur të Ballkanit, ndërkohë që ky panajir përcjell shkëmbimin e kulturave, aq më tepër që për ne Shkodra është motra jon, jo nga ngjashësitë e emrit, por nga marrëdhëniet e mira që ekzistojnë mes njëra tjetrës. Në këtë panajir kanë marrë pjesë 5 bashkitë të Stambollit, duke sjellë një pjesë të Turqisë në Shkodër. Në një aktivitet 3 ditor që përveç interesit të qytetarëve shkodran për të shijuar produktet e ekspozuara, tregoi edhe një herë tjetër qartë lidhjen e ngushtë mes dy popujve.